Hip Hop and R&B Video Klipi për meshkuj më të mirë. Të erdhi radha. Urdhëro. Mas kjo Alba këtu edhe ndodh. Po. Skills! Me u qka po shoh. Do bëjmë një këngë me titullin Unë çka po shoh dhe do të marrim sigurisht çmimin e parë në Hip Hop and R&B. Ah, teksti mirë, do të bëjmë duet në të dy. I përshëndes jurinë ma s'pari që na kanë votu. Faleminderit për çmimin. Mos të harrojmë se na debutimi jonë i parë i Skillzave ka qenë domethënë Zhurma Show para disa vjetëve, para 3-4 vjetëve përmes Radio Televizionit 21, kështu që ju përshëndes gjithëve. Edhe unë po gëzona gjithashtu se si vjet e kena fillu me festivale Best Hip Hop të marrë gjithçka, edhe kështu që edhe pe mshelim edhe me një çmim. Faleminderit.